përshëndetje krejtve. Sot në këtë vit dojna me shku në Brezovic. Me bo dhe një nxëzim atje në dhe pjesë tjera që s'kena mujt me ishfaq në video në parë që e kena bo që e kam në kanal. O kësa here dojna me hi pak ma detajesht, kështë që për ma shumë këshëri një video në vazhdem. Yush. Së djena të ujnë të diferiku në tjatë e ndryshe për i vedës të kalume. Edhe komu më nu, bashkë me shokët e mi, me javë shfaqë disa pjesë pak ma dveçantat Brezovicës, ose edhe me mbulu krejtë si pjesën ku skijojnë shumica. Haide baba! Mervan! Zhonu me njëherë! Hëtë, hëtë, hëtë! Thank you.
byaj. A je mir? Prek skija. Zdi, ku e kam? Që në livadhëm kam e. Ku? Që rëkum kam e të bish, mrem. Ta qofa.
Se je moja se qërë t'guri zi. Edhe knejt po toku Livodhi Brezovica në përgjithsi. Ha? Çan? Po çata qërë të pusht ta nej vlo. Woohoo! Po! N'kom! Opa! Tar şöyle sana. Shumë i malë. Hajde! Kovi! Jemi të po toku. Qere, qa të bën hidrocentralje, kur të bojt pa plan, e ka nolë kitë rrjedhën e ljumit. Hidrocentralje. Kjo është shkatrim i ambientit. E këtë ashtë skia, lërë është. Ha?
për sot e krejtëm skijum, sot pak ma shumë Brezovic edhe ta shponisim pak ma heret mës më në nëzun ka da blok i kjerëf për lyshe teleferiko është halal qut punën dhe rinë tre zys e sot ke njana për ditëve matë mira sezonës bora e re full powder po kanë knatësi e veçant shihëm vidën tjetër mës harrëni me bo like vidën edhe me bo subscribe channelin se më nimoni shumë për me rrit edhe për me i përhap bukurit e Kosovës edhe Shqipnis. A e një knasët? Jo, në. A e knasë, Valdrin? Ja, ma jem atë të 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 të. E ka që e ik. Se, jem su të... Jem su... Jem su në për rafsh. Ha? Jem su në për rafsh. Jem su në për rafsh. Jem su në për rafsh.